Paraditër rrethorës 10 gjatë ushtrimeve në palestër sportive, legjenda e futbollit kosovar Fadil Vokri u ndan nga jeta në moshën 57 vjeçare. Në stadion e Hajduka prashla e Vdekja e Fadil Vokrit ishte pasojë një ndërlikimi shëndetësor të cilin nuk mundi ta përballoj në qendrën klinike universitare të Kosovës. Nën kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, thot se vdekja e Fadil Vokrit është humbje e madhe jo vetëm për Kosovën, por edhe më gjerë. Fadil Vokri është i veçantë, i vetmi i cili na ka befasu gjithë, ka ditë na befasoj, me gjithat mirat e ti që ka posë, po këtë radhë, fatkeqësisht na befasoj për të keqit, që kushtoj me jetën e ti. Humbja e Fadil Vokrit është humbje e gjithë Kosovës dhe më gjerë, mund të themë dhe gjithë Evropës, si sportist dhe si futbolist, por edhe si njeri jashtëzakonshëm. Humbja e tij është e paranovueshme dhe do të shkojë një kohë gjatë, apo mund të themi se nuk do të zaventohet asnjëherë Fadil Vokri me të mirësitë e tij, me cilësinë e tij dhe me gjerësinë një njeri jashtëzakonisht i gjon dhe i arsyeshëm i thjesht për të gjithë njerëzit. Prandaj unë jam shumë krenar që ne kemi punu dhe kemi arritë kohën e Fadil Vokrit dhe kemi qenë bashkëpunëtorët e tij, i lehtë i qoftë dhe i Kosovës, dhe shpresoj që gjithmonë do të jetë në zemrat dhe në kujtesën e njerëzve të futbollit dhe më gjerë. Vdekja e legjendës Fadil Vokri për kolegun e tij të gjeneratës së ardhë të futbollistëve të Prishtinës, Jusuf Tortoshin, është lajm shumë i pikëllueshëm. Dita e sotit mëngjesit ka qenë për mua një shok. Besojmë që unë alo ende nuk po muj me besu që kena humb Fadilin. Kjo është një humbje e madhe për krejt, për shtetin, nuk di ma shumë që a thëmë, po vepra që e ka bo, ti na duhet të vazhdojmë në të ardhme. Këni kaluar shumë po së bashkë, sa duhet ju mëngroj juve personalisht si mikës? Personalisht, unë e kumë posë mikë e shokë qysh pe i vitit 1980. Dhe me thonë, paka shumë 38 vite, 40 vite, jemi konë shok të meqë dhe shok shpijës. Kështu që nuk po di që ka të thëmë, nuk po muj me besu. Në Federatën e Futbolit të Kosovës, për ngushllime, erdhi edhe Kryeministri Kosovës Ramush Radinaj. Tha se varrimi i Fadil Vokrit do të bëhet me ndërime të larta shtetërore. Une kom hup edhe një mik personal. Sot e mora pak kohën me i shprej ngushlimet e mija, ma sinqerta bashkëpunëtorëve, federatës, gjithë miqve që kanë bashkëruhtue me Fadilin, nikosisht familjes edhe nikosisht me i siguru që institucionet e Kosovës, në teras qeveria, prezidenca, parlamenti, të gjitha institucionet, jemi për me i dhanë nderimin më të naltë mujshëm legjendës tonë, Fadil Vokrit, një nderim shtetëror, është i autorizuar protokolli i shtetit me përkra që ceremonia e përcjelljes në mëshim bëhet në nivelin më të lartë edhe me porosit më të mira që muj me i qu, duke pas parasysh çfarë porosis të mira na ka dhonë për mes jetës ti Fadili, e qëri po ashtu na kthej krenarin tonë, krenarin e futbolit, po edhe të sportit. Varrimi i legjendës së futbollit kosovar Fadil Vokri do të bëhet nesër në orën 17 në varrezat e qytetit në Prishtinë, ndërsa e pamja do të hapet të hënën në hotelin Sirius. Slobodni udarac za Partizan Vučić, Andrejačević.